Excuse me. What time is it, please? Më falni, sa është ora, ju lutem? Excuse me. Could you tell me the time, please? Më falni, mund të më thoni oren, ju lutem? Perdorim tu, si ne shqip pa. Perdorim past, si ne shqip e. Half past, or 30. 30 minuta gjysme ore, themi gjysme, ose 30. Quarter. Qerek. Pra 15 minuta. Quarter past os 15, quarter 2 or 45. Për tu pra, pa përdorim pa një qerek, ose pa 15. O'clock. Do të thote fix për shembull, 9 fix. Seven a.m. 7 e mëngjesit para dite. 7 p.m. 7 e pas dites. Mbrëmjes. Midnight. Mesnate.